Protestat kanë shpërthyer në kryeqytetin kubanez Havana, ndërsa qyteti u përball me ndërprerjet më të këqija të energjisë elektrike në dekada, mes bllokadës amerikane që e ka lënë ishullin pa karburant. Turma me qindra kuban të zemëruar dolën në rrugë në disa lagje periferike, duke bllokuar rrugët me pirgje mbeturinash të cilat ju kishin vënë zjarrin, duke ju rënë tenxhereve dhe duke bërtitur ndizni dritat. Ata bërtisnin gjithashtu sloganin "Populli i bashkuar nuk mund të mposhtet kurrë". Kjo shënoi natën më të madhe të demonstratave në Havana që nga fillimi i krizës energjetike. Banori i Havanas, Rodolfo Alonso, tha se kishte vendosur të protestonte pasi lagja e tij, Playa, qëndroi për më shumë se 40 orë pa energji elektrike. Unë jetoj në një komunitet ku ka shumë të moshuar, shumë prej tyre të shtrirë në shtrat. Ushqimi ynë po prishet. Ne filluam t'ju binim tenxhereve për të parë nëse do të na jepnin vetëm 3 orë energji elektrike. Kjo është e gjitha që duam. Ky nuk është një problem politik, tha një qytetar në Kubë. Ministri i Energjisë dhe Minierave i Kubës tha se vendi kishte mbetur plotësisht pa naftë dhe se rrjeti i tij elektrik kishte hyrë në një gjendje kritike. Ndërprerjet e energjisë elektrike në Havanë dhe më gjerë vijnë ndërsa bllokada amerikane ndaj importit të karburantit në Kubë hyn në muajin e 4, duke dëmtuar shërbimet publike në të gjithë ishullin e Karaibeve me gati 10 milion banor.